Ti falenderojmë që u kishim në mëngjes. Doktor, presim përgjigjimet. Lumtur. Po patjetër. Nga rasti. Cili është operacioni sfidues i radhës përveç këtij? I sfiduesi ishte para javë. Çfarë ishte? Hym përmes hundës për të heqë një tumor të kokës. Dhe doli me sukses. Doli me shumë sukses. Nuk ishte bërë asnjëherë që të... Jo ky lloj tumori me këtë lloj lokalizimi. E shikon. Si rrugë e përdorim shpesh për ato që quhen adenomat e ipofizës, po për këtë... Jo, ne profesorë të mund të asë vizon që... Gjithmonë, ka nga këto operacionet e veçanda. Për të hyrë nga hunda, për të gjithë tumor të adenomat e ipofizës. Profesor, iku kë i një javë, qërë do kemi të radhë se ka fjallë? Për momentin qik qetësi. Qik qetësi, mirë. Do pak pushime dhe mandja. Ne vërtet i duam shumë fort të dy mjekët që kishim në mëngjes. Urojmë edhe ju një ditë të mbarë edhe sa më shumë punë suksesshme. Pas pak do të ndalemi sigurisht tek rastet e vajzave të cilat duan që të bëjnë ngrirjen e vezëve. Çfarë ndodhe? Diskutoj pas pak.